Mirëditën zënës, sot do marrim tre mësimet e para nga kapitulli 2 i biopsikologjisë në kuadër të përsëritjes për maturat shtetërore. Do marrim rrugën e sinjaleve nga mjedisi në trurin tonë, kemi mësimin e dy sistemet nervore qendrore dhe periferik dhe sistemet hormonale, i cili është mësimi i tretë. Këto mësime nga që kanë ngarkesë shumë të madhe, do merrem vetëm këto tre të para, ndërsa në vijim vazhdojmë me mësimet e tjera të këtij kapitulli për përsëritje. Kalojmë tek rezultatet e të ndërmjetit. Rendit pjesët kryesore të sistemit nervor dhe sistemit hormonal. Përshkruan proceset kryesore të funksionimit të neuronit dhe pjesëve të sistemit nervor. Krahason funksionet kryesore të gjëndrave hormonale. Analizon rolin e neurotransmetuesve në trupin tonë. Këto janë disa nga rezultatet që kam përcaktuar unë, të cilat ne duhet t'i arrijmë në fund të përsëritjes së sotme. Kalojmë tek mësimi numër 1. Rruga e sinjaleve nga mjedisi në trurin tonë. Kemi me çfarë merret biopsikologjia si shkencë. Biopsikologjia është një degë veçantë e psikologjisë e cila merret me marrëdhëniet midis organizmit njerëzor dhe jetës së tij shpirtërore. Pjesë e saj është neuroni. Neuroni është një qelizë nga qelizat e trupit tonë. Ai është specializuar të marrë, të procesojë dhe të transmetojë në tru informacionin e botës së jashtme. Neuroni përbëhet nga tre pjesë: nga trupi i qelizës, dendritet, të cilat marrin informacionin dhe i dërgojnë ato në trupin e qelizës, pra ka funksion marrës, aksonet e procesojnë informacionin, më tej, dhe pika e kontaktit midis dy neuroneve quhet sinaps. Neuroni gjendet në dy gjendje, në gjendje pushimi, pra në gjendje polarizimi dhe në gjendje pune. Kur është në gjendje pushimi, neuroni është elektrizuar negativisht, pra ka ngarkesa negative. Ndërsa rreth ti jashtë, ajo është ngarkuar me ngarkesa pozitive. Këto ngarkesa negative, neuron krijohet për arsye se ai pompon gjithkohës ngarkesa pozitive jashtë vetes së tij. Në momentin që marrë një impuls nervor nga jashtë, ose nga një neuron tjetër, neuroni humbet polarizimin, pra depolarizohet dhe elektrizohet, sepse në të hyjnë jonet të ngarkuara pozitivisht. Pasi do marrë si kalon informacionin nga një neuron në tjetërin? Neuronet nuk janë të bashkuar me njëri tjetërin, por ato ngjenden shumë afër njëri tjetrit. Dhe në fund të çdo aksoni, ndodhet një depozit neurotransmetuesish, të cilë përmbajnë substanca kimike. Me mbërritje në impulsit nervor në fundin e aksonit, këto depozita hapet dhe neurotransmetuesit pompohen në hapsirën sinaptike për të lundruar drejt membranës qelizore dhe të polarizojnë neuronin tjetër. Neurotransmetuesit realizojnë dy efekte. Efektin eksitues, i cili ka fuqi depolarizuese, pra ujë nga kesin elektrike dhe kështu që informacioni nuk shkon më mëtej. Shkon më tej, më falni. Ndërsa efekti penues, informacioni nuk shkon më tej. Deri më sot, janë zbuluar 10 substanca që veprojnë si neurotransmetues, dhe më njëra ndër to është dopamina. Në qoftë se kjo zonë dëmtohet, shfaqet se mundja e Parkinsonit, e cila shoqërohet me me dritit të duarve, me kontraktime të muskujve, me humbje të ekuilibrit të trupit e tjerë. Dopamina, kur është me tepric, shfaqen sëmundjet e skizofrenisë dhe sëmundjet e psikologjisë. Neurotransmetuesit luajnë një rol të madh në rregullimin e veprimtarisë së gjendrave tona, të muskujve, ndikojnë në të mësuar kujtesën dhe në kontrollimin e emocioneve tona. Disa substanca kimike si alkoli, duhani, kanabis duan rolin ose kanë ndikime të ngjashme me neurotransmetuesit. Kalojmë tek mësimi numër 2, funksionimi i sistemit nervor qendror dhe periferik. Sistemi nervor ndahet në sistemin nervor periferik dhe sistemin nervor qendror. Sistemi nervor periferik ndahet në sistemin nervor somatik dhe atë autonom, ndërsa sistemi nervor somatik ndahet në sistemin nervor simpatik dhe parasimpatik. Sistemi nervor qendror ndahet në pjesën e kurrizit, truri, ndërsa truri në trurin e madh, truri i mesëm dhe truri i vogël. Këtu keni edhe skemën, e cila është mjaft e qartë. Sistemi nervor qendror.
përbëhet nga palca e kurrizit të trurit. Këtu ndodhen 90% e neuroneve. Palca e kurrizit formon rrugëkalimin informacioni shqisor që shkon në tru përmes nervave aferente dhe të informacioni që dërgohet nga tru tek muskuj përmes nervave eferente. Ajo luan një rol të madh në reflekse, në reagimet automatike ndaj disa gatmues. Pra nuk ka nevojë që informacioni të shkojë direkt në tru që të japë një reagim, por ajo vepron më një herë. Funksionet e specializuara të pjesëve të trurit. Hipotalamusi regulon funksionet autonome si djersitja, presionin e gjakut, dëtimin, zemrimin, të ngrënit dhe të pirët. Tru i vogël merret me koordinimin e lëvizjeve, të mbajtjes e kujdipit dhe pozicionit të trurit. Hipokampusi luan një rol të madh në kujtesën tonë dhe formacioni retikular merret me gjumin dhe vigjilencë. Funksionet specializuara të hemisferave dhe të lobëve të trurit. Si që dim, truri jon ka dy hemisfera, hemisferin e djathtë dhe hemisferin e majtë. Hemisferat kryejnë funksione që lidhen me krahun e kundërt të tyre. Pra hemisfera e djathtë merr kontrollin e lëvizjeve dhe ndjenjave të pjesës së majtë të trupit, ndërsa hemisfera e majtë me ato të pjesës së djathtë. Hemisfera e majtë është e specializuar për gjuhën dhe matematikën dhe përdor metodën hap pas hapi, ndërsa hemisfera e djathtë merret me marrëdhëniet vizive hapsinore me një fjalë në aspektet artistike krijuese. Metoda ato dhe përdor metodën totale. Pjesa si përfaqësore e trurit quhet korteks. Ai luan disa apo ka rol për luajtjen e disa aftësive, si për të munduar alternative të ndryshme, për të imagjinuar gjëra që nuk kanë ndodhur, realizuar projekte e tjera. Tre zonat kryesore të trurit janë zona shqisore, e cila merret me regjistrimin e funksioneve edhe impulseve të shikimit, dëgjimit, prekjes, dhimbjes, temperaturës e tjerë, zona motorike, e cila kontrollon lëvizjet e vullnetshme, dhe zona asociative, e cila merret me kujtimet, me të menduar, perceptimet e tjerë. Truri i madh është shkurtuar nga katër lobe: lobi frontal, e cila merret me lëvizjet e vullnetshme të trupit, lobi parietal me prekjen, dhimbjen, temperaturën, lobi oksipital, informacionin pamor, lobi temporal, informacionin dëgjimor. Ja keni të figurën, sipas ngjyrave, me ngjyrosë është lobi frontal, parietal me ngjyrë blu, lobi oksipital me jeshil dhe lobi temporal me ngjyrë të verdhë. Sistemi nervor periferik përbëhet nga një rrjet i fuqishëm nervash që lidhin sistemin nervor qendror me gjithë trupin tonë. Sistemi nervor periferik thamë që ndan sistemin nervor somatik dhe autonom. Somatik përbëhet nga nerva që shtrihen që nga receptorët e muskujve e shqisave deri në tru, ndërsa sistemi nervor autonom është automatik, pra funksionon pa pasur nevojë për kontrollin tonë. Ky sistem kryen dy funksione: sistemi nervor simpatik dhe sistemi nervor parasimpatik. Funksioni i sistemit simpatik është të zbatoj urdhrat që i merr nga sistemi nervor qendror për të dërguar mesazhe muskujve tanë. Mësimi numër 3. Funksionimi i sistemit hormonal. Si që dim nga biologjia, që organizmi njerëzor ka disa gjendra me sekrecion të brendshëm që prodhojnë disa substanca kemike që quhen hormone, të cilat derdhen drejt për drejt në gjak. Hormonet në trupin tonë kryen një sër funksionesh të rëndësishme. Veprimi i tyre është i ngjashëm me veprimin e neurotransmetuesve, por ndallon sepse është më i ngadalt. Kalojmë tek pjesa që kontrollon të gjithë sistemin hormonal të trupit tonë, i cili është hipotalamusi. Është pjesë e sistemit nervor, e cila merr ndërtimin e gjendrave. Ai komandon këtë në funksion nëpërmjet gjendrës së hipofizës. Gjendra e hipofizës është një kokër thjerëse, shumë e vogël, do të thonë, për funksionet e saj janë shumë të mëdha. Ajo mban ujë në veshka, prodhon dhe shiron qumësht e femrat, merret me ndikon në zhvillimet seksuale si meshkujve ashtu edhe femrave, kontrollon metabolizmin dhe jashtëqitjen dhe hormoni kryesor është androgjeni. Kalem të gjendra tiroide, funksioni kryesor i saj është kontrollon proceset metabolike, pra vendos ekuilibrin midis ushqimit që ham, energjisë që prodhohet dhe asaj që konsumohet, dhe hormoni kryesor është tiroksina. Gjendra adrenale, kjo është gjendra që na përgatit për sulm ose tërheqje. Hormonet kryesor janë epinefrina dhe norepinefrina, këto aktivizojnë sistemin nervor simpatik që na përgatit për urgjencat. Gjendra pankreasit prodhon dy hormone kryesor, insulinën dhe glikogjenin. Këto hormone shërbejnë për të rregulluar nivelin e shkëlqyerit në gjak. Njerëzit që vuajnë nga diabeti kanë prodhim të ulët insuline, sepse insulina e tyre nuk arrin të shpërbëhet shkëlqyerat në gjak.
Kjo mbahet në kontrol nëpërmjet dietave ose injektimit të insulinës. Dhe e fundit, gjendat e seksit janë gonada dhe testet. Hormonet kryesore janë androgene, konsiderohen hormone mashkullore dhe estrogeni hormon femëror. Androgeni mbart përgjegjësi për ndjeshmërinë seksuale tek meshkujt, ndërsa estrogeni rregullon ciklin menstrual tek femra. Faleminderit.